Kryetari i Partisë Demokratike Durrës, Ferdinand Xhaferaj, nëpërmjet një postimi në rrjetin social Facebook, ka denoncuar atë që sipas Kryedemokratit, po ndodh në qytetin Bregdetar me ndihmat për familjet në nevojë. Qytetarët informojnë me fotot e më poshtme se ndimat nuk shkojnë tek nevojtarët, por shkarkohen para shtëpisë të militantëve të korruptuar që punojnë në bashkin durës. Shkruan nëmri një i selis Blu të qytetit bregdetarë. Duke vazhduar, Ilir Ngresi dhe Dimitra Pema janë dy punojnës të tjerë të bashkis që përvecojnë ndimat që mund të plotonin në Nevojat e familjeve që janë në gjendje të mjerueshme. Kjo është administratora e Ramës në Durrës. Deka e Partisë Demokratike Durrës do të depozitoj kallëzim penal për abuzimin dhe fatkeqinë e mposhtme. Tur për këtë kategori zyrtarësh, përfundon postimi i zotit Xhaferaj, i cili shoqërohet edhe me një foto ku shfaqet një mjet transporti i ngarkuar me ndihmë.